Rikthehemi në Ditar, mbetemi të flasim për shëndetësinë, për mjekësinë dhe për situatën, sidomos nga COVID, i cili vjen të qarkullojë të paktën në Itali dhe me rastet që shtohen, madje flitet për qarkullimin e një varianti të ri të COVID-it. Do të pyesim më pas doktor Arben Gjekën, por që të paktën në media raportohet si varianti Zec, që është faqur për herë të parë në Berlin në fund të muajit korrik. Megjithatë, për më shumë informacion, ndajmë këtë bisedë me mjekun e urgjencës në Qendrën e Koordinimit të Urgjencave Mjekësore në Torino të Italisë, doktor Arben Gjeka. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit shumë për kohën, e shohim edhe që jeni në krye të detyrës, kështu që ju falenderojmë për këto minuta. Çfarë dini në lidhje me këtë variant të ri të koronavirusit? Nuk e di nëse e shqiptova mirë apo jo, por që thuhet se po qarkullon në Itali. Variant i ri që u zbulua për të parë në Berlin është varianti XEC, që e XEC, është një variant që po gjiron nga mezi i gushtit, është një variant që për momentin është ngjashme variantet e tjera, më përjashtim faktit që është disi më infektus. Nën varianti Omikron? Apo jo? Po, është një kombinimi dy varianteve KP3-shit, KP2-shit. Faktikisht në Itali ne kemi një rast të izoluar në vendin e Italis, po në moment në Itali problemi ne kemi me dy variantet e fundit që është KP2-shit dhe KP3-shit, që janë sidomos KP3-shit që është varianti dominant në këtë moment. Është një variant që do në filluan shtimi rasteve nga fundi majit, gjithë mojnë që shohet dhe për rikut. Tani kemi arritur pikun në javët e partë të gushtit dhe javën e kaluar shifrat që ka kryer një farë stabiliteti.